Shkolla e Darzezës në Fier u shpall e rrezikshme pas tërmetit të 26 nëntorit dhe për këtë arsye 64 nxënësit dhe 20 parashkollorët u transferuan për të avjuar procesin mësimor në Topoj. Me që sela tërmeti këtu kur jo tërmet prishë shkollën për të marrë tendera për të vjedhur. Që në fillim nxënësit dhe prindrit kundërshtuan pasi pretendonin se ndërtesa nuk ka dëmtime, por lëvizja bëi për të mbyllur shkollën. Ndërsa prej dy ditësh tashmë nxënësit e kanë bojkotuar sërish procesin mësimor dhe këtë tejnte zbritën sërish në protest me prindrit. Po i brenda shikoj çka kushtet ka brenda, si është. Arsye tashmë japin kushtet e transportit të nxënësve me një autobus urban drejt shkollës. Ai nuk ka as frenë. Ai nuk ka as frenë, kur frenon. Prandaj ecën ngadalë. Ndërsa prindrit ngren alarmin edhe për gjendjen teknike të mjetit që ulçon fëmijët në shkollë. 13 stola janë me 45 nxënës. Rruga është e largë dhe 30 km vajtëardhje. Janë 90 fëmijë me dy autobuza të vegjël. Ky është jashtë kushteve të udhëtimit. Në qoftë se kryetari i bashkisë nuk vjen tulet me ne këtu, siç ka ulu kalpir votat i ka kërkuar, na ka gënyer, na ka mashtruar, vit bisedoj me ne, s'ka si kompromis. Në një reagim pas protestës, përfaqësues të njësisë administrative thanë se do të marrin masa për t'u vënë në dispozicion këtyre nxënësve një tjetër mjet me kushte më të mira.